Janë do saga që nisin e mbarojnë. Po kjo është historia e një saga. Kjo është historia që kur nuk mbaron. Drive Me Crazy në Klan Radio dhe KTV. Përshëndetje për gjithë juve që jeni duke u shoqëruar me Koa Vizionin dhe me Klan Radio. Përshpresojmë që e keni pas ditën e mirë, e keni pas fest, sepse sot do të me festu më shumë se çdo ditë tjetër. Sot është dita e forcës, edhe urime Kosovës, edhe u boft forca më e madhe në botë. Edhe sot na kanë kënaq edhe me fotografitë edhe me unë po kam qef ashtu tash zemra po më kushton. Për tjerat se di ç'është botë. Aty krejt varet sa na punojna për me qenë forca më e madhe në vend, edhe sa na kujdesemi për me qenë forca më e madhe në vend. Në botë se në vend po jemi. Ja ku është edhe kolegja ime që do me thonë nuk mundet 2 minuta bre, 2 minuta me thonë. Hajde mos foli derisa të kryen kë. Asnjëherë. Krye. Po uroj që e kish ju atë muaj që ke qenë pa unë emisione edhe ke folë sa ke dashur edhe kur ke dashur edhe pa ndërprerje. Çe pa se për ndryshe. Përshëndetje krejtëve ku do qeni duke u shoqëruar me Klan Radio në këtë moment, se rast kam i rajam sem. Ç'ka është ajo? Mirë, ç'ka ç'to? Ç'është mirë. Çajo zakonshme. Që e shtyllë i pak spolitë. Shpresoj që keni pas ditën e mirë sot, uroj që edhe nuk jeni bosh shumë nervoz në komunikacion, se dëgjum nga njerëzit që është një të llovi e vërtet. Kështu që atë punën e shtëpisave kena marrë seriozisht shpejtësimin, e kena përgatitur një projekt propozim e kemi dorëzuar në komunet. Të këshyem apo na e vjen ide. Nëse s'është i prilli sot. E kena dhe sot një temë tjetër për cilën kena me folë që ka të bëjë me udhëtimet, se ajo po të them jakrën bëma. Ka të bëjë me udhëtimet. Zakonisht kur udhtojmë, kur shkojmë dikun, e kemi shprehi me marr patjetër diçka me vete, diçka që ndoshta është pak e çuditshme për dikën tjetër, por ja që na e marrim. Unë kam pas shprehi me marrja stokun me vete. Është fjala për udhëtimet me vetur, se me aeroplan tamam puna, po e kam pas shprehi me marrja stokun tim personal me vete. Kështu që ju na tregoni pasi ta dëgjojmë këngën e parë se çka merrni zakonisht me vete ose patjetër në udhëtimet e juaja. Edhe kemi me pas një intervistë shkurt këtu në studion ton, si shpesh. Ja, speshoj. Ja se kom lënë më po. Okej, e shihni pas pak. Jam kujdes për këtë punë. Bravo, bre. Fillimisht po e dëgjoj na po Arbnora Zogjanin, pa duvak s'ka me u bonuse. Arbnor të përshëndes. Edhe po një super kong, s'po fut. Matë ngarkuara se ku i kemi në 049978 është numri i telefonit që i pret gjitha informatat rreth komunikacionit, po për secilën pjesë ku ka kolon thjesht një foto në Viber, edhe na kena me informu gjithë pjesëtarët të tjerë në komunikacion. Për ndryshe, Petrol Company ka sjell derivatet më cilësore, po e dini që bëni më shumë kilometra, e të njëjtën kohë të rimbush makinën me derivate bëni edhe pjesë e lojës shpërbyse, sepse Petrol Company çdo rimbushje të makinës vler më shumë se 10 euro ju jep një kupon, 22 kupona, 33 kupona, edhe mund të rimu bo fitues potenciali veturës që po e dhurojnë Petrol Company. E Fiona që shketë na zbulu pak ma heret, po është kjo e ndryshimi. Për pak. Po umaj. Se po ata viksetën se kësha zbulu. Jo, thashtruemi atë të shohim që ka fillu festa të të na. Ka fillu festa në studion ton, edhe ka fillu energjia e mirë, se unë të kom thonë edhe ma herët që e dashuroj këtë periudhën e fundvitit, edhe energjinë festive. Po shihet me buzë kuqe se anë më thonë ka fillu me hina to, po e vërtet është. Nëse për krejt këtë pjesën e bukur që i është shtu studios tonë, është përgjithse kjo goca që kemi këtu në krahun tim të majt, me duart e saj të arta, por edhe zotëriu që është aty, kështu që i falenderojmë pa mas. Arsimin e përshëndesim, Arsimin si arre janë në korratina. Mu do këshëm Arsim, po thash mos gabim, se që thash mos Arsimin të mojnë. Interesant të jetë Arsim. Po ma që atë veshi. Arsim, faleminderit shumë. Për ato e këm fjallë. Flora, faleminderit shumë. Faleminderit për juve, për energjinë tuaj pozitive. Po mundu pak me të ndihmu, po s'di çka kemi bo, po ti ja dhe kështu vulen për fond. Vulen, inshallah. Me apo ftyrën kur hini thash a kena bo diçka, tha po. Po shumë mirë. A do të thosh që po mirë në rregull është. Vazhdoni ose kështu. Për ndryshe Lora na vjen nga Pro Max Store dhe faleminderit shumë Pro Max Store që
Ja kujdes gjithmonë për me u dog studiet tona shumë mirë, ata që janë në vetura nështë ta mundën me thonë çka janë tu thonë këta. Po e kena zbukuru studien, e kena stoliz edhe Promax Store është fajtori. Bashkë pyetje do shta mja bolorës. A mos është vonë bra, mos ja kena nis vonë si vjet? Faktikisht që vet ka nis pak më herët. A më herët? Të thash? Edhe po besoj që çdo vit ka me nisë edhe më herët, se po ndoket të presin 31 tetorin Halloweenin edhe më një herë nëntor prej skeletave drejt e mbredh. Drejt e mbredh. Edhe unë i thash timet më herët kur e diskutuam, thash po mdoket sikur këtë vet kanë filluar dekorimet pak më herët. Ndoshta jo në bër biznese kompani, po të paktën në për shtëpitë e njerëzve kemi pa postime ndryshme që kanë rregullu bredhin, ndoshta jo prej fillimit nëntorit, po nga mesi e tutje. Kështu që jam me sakt në këtë bindje. Deri dikon po them se kompanitë sidomos kanë fillu interesim prej mesit të tetorit. Kanë dashur me po kanë dashur me qenë më të përgatitur që për pjesën e nëntorit që kur hym në nëntor me kon veç gati gjithçka. Siç thash 31 tetori me u krye dhe më një herë nëntor me fillu me dekorimet të vitit të ri. Tregom për shembull kjo dekorimi jon që ka do ngjyra pak më specifike, nuk është sikurse bredhat e zakonshëm. Jo. E ka ngjyrën pak më ndryshe edhe po shkon shumë në studion ton me ngjyrat që i ka studio jon. A ka ndaj farë teme, ndaj farë tematike ose nuk po di ç'më jalon emrin Lea Glam se përren mirë. Bredhi Glam për shembull. Glamuroz. Është trend këtë vit? Unë flas për Promaxin. Po patjetër. na mundohem realisht me sill diçka pak më unike, siç e cek edhe më herët, bredhi është ngjyrë e kaltër e errët. Edhe pak është një s'po dia me thon tabu, ajo është një lloj ngjyrës që jo zakonisht jena mësuar, nuk e shohim shpesh. Përkundër kësaj, na jemi mundu, domethënë me bëni një kombinim me ngjyrat e glamit, që shiko glami pink, bardhë dhe kaltër, po Promaxi ka kësi lloj bredha, të kaltër, pink, zezë. Që kombinohen me ambientet e kompanisë, me edhe pak logot, me domethënë po është edhe sjellat vibe-in që ka diçka unike realisht. Edhe po. Bravo. Cilat janë kërkesat më të mëdha si vjet, domethënë, cilat ngjyra janë tu përdor më shumë? Këtë vit kanë filluar diçka më natyrale. Domethënë bredha, gjelbër, topat kuq ju kanë kthy klasikës pak. Në mirë po rënë. Klasikës ju kanë kthy edhe klasikja nuk del prej modës kur. Në vërtet. Edhe tash ka risi tash na si popull influencohemi lehtë. Edhe janë do kristale që vendosen tash në përbredha edhe që ato janë pak ma risi edhe fjongët e mdhaja të pak ma ekstravagante që doken, që kjo është pak trendiri që po shkon të çdo shtëpi. Cila është pjesa më e vështirë, kisha thonë, gjatë dekorimit? Tash për shembull në studion ton pak a shumë nuk kemi kërkuar shumë detaje për shkak që mos me ngarku shumë për shkak të ngjyrës, po besoj që është shumë e ndezur edhe diçka ekstra kishin e tepërt. Po cila është pjesa më e vështirë për me dekoru për shembull një biznes, një hapësirë? Ndoshta për ty personalisht, ha? Ndoshta veç me mbrit deri te ideja. Qysh ka me u dok në fond. Deri çatë. Mandej aty për dekore, për rrjedhin vetë gjërat edhe janë ka zgjedhje sa dush Promaxi që mandej veç ideja edhe mandej produkte tjera vinë pas. E vërtet. Por ndryshe Promax Store keni më herë si të kaloni AKI-n. Më herë çatu e keni. Kolona. Edhe ku fillon kolona, po çatu e keni mundri me undal, mundri me pa ata kanë siguruar shumë herë. Po figurat ose një vend që është të bot dritë, domethënë, me ngjyra të ndryshme që ekzistojnë në anën e djathtë. Po çatu është. Është po deshta me të pyet edhe për këtë pjesën e jashtme të Promax Store, është një hapësirë që edhe vitin e kaluar keni pas pak a shumë ngjajshëm, po që ti merr syt me një herë. Ama si vjet është diçka halo më shumë. Tepër më shumë, ekstrem. Apo vin kështu njerëz veç për me pa vendin. Ta merr vëmendjen. Shumë vin ekstra veç për me bë foto dikush. Një pyetje të fundit. Po. Nëse unë vim Promax Store, edhe them nuk kam kur gjën shtëpi. Po du me stoliz shpinë, që po do këtë dhoma, ku po du me vendos. Po.
Mundesh mi tregu krejt prej fillimit deri në fund çka duhet me marr përmes stolisë? Prej as deri në zh. Domethënë ata që thonë po na nuk dina, munden me ardha aty, edhe ju veç një foto bën e ku po ndoni me vendos, edhe mundeni mi tregu çka duhet me marr. Shumë tregojnë në pika deri detaje më të vogla, se për që ta ishte ekipa e Promaxit që merret veç me këtë punë, me klienta që nuk kanë ide se çysh me dekoru ose diçka, edhe të ndihmojnë edhe në atë pjesë, përpos që bëhet shitja e dekoreve, edhe jepen ideja shumë të mira. Shumë faleminderit që ke qenë pjesë e jona, faleminderit për zbukurimin e studios ton, edhe po shpresojmë që me u pa prap vitin e ardhshëm ose për ndaj farë feste, se këta nuk ta zbukurojnë vendin veç kur janë këto festa, po i kanë edhe do dekore, do drita interesante për evente shumë speciale. Nesër me flamur. Po, nesër po pe marrin flamurin. Kështu që faleminderit shumë që e ke nda kohën, faleminderit shumë për kontributin. Faleminderit për ju. Faleminderit shumë Lora, ishte kënaqësi. Para se me u kthyna, po shkojna deri në Albimall shpejt e shpejt, tani po rikthehemi, po filloj me telefonata, tha dikush kum thirr 160 herë, jo bash 160, po veç 66 herë. Për në vendindje me zemrën plot dhe mendjen tek e ardhmja. Sjellë kursimet në Bankën Raiffeisen dhe përfitoj interes preferencial për depozita me afat. Besoj kursimet e tua bankës së sigurt me tradit mbi 139 vjeçare. Askund si në shtëpi. Banka Raiffeisen. Make it happen. Kjo është bota për jetimit jetësor. Për jetimin që na ka ofruar shumë. Na ka mësuar për çush mu vesh bukur, çush mu dok tri kur i bojmë do vjet, e çush mu dok serial kur duhet. Qysh mi kombinu ngjyrat, e qysh mos më pas komplekse. Na ka pru premierat e filmave në ditën ditë me krejt botën. Në fakt, na ka pru botën Kosovë. Na ka mundsu mos më pas nevojë me kalu kufinin për me bleni setër të mirë. Shkallëve ka më nejt, e lojt më interesante që ta shilujmë krejt. Na ka kriju shprehje me familje mos mja huq as një vikend. Na ka mësu me bë dhurata speciale. E me kalu kohë kualitative me fëmijë. E me gjetë ushqimin më të mirë e më të freskët në vend. Që besa edhe online me porosit. Me padurim me prit Black Friday në ndorë. E në dhjetor me dhurata me i gëzuma dashnit. Shumë qka në kam su. Po mas shumë ti. Na jemi mësu me ta. Albimall, gjithmon vendi familje sonë. Mos u mërzit në heq në bankën tëp, kemi marrë kredi për darsëm, po martohemi, po shkojmë muajnë e mjaltit, edhe kështu do të krijojmë kujtime të reja. Drive Me Crazy në Klam Radio dhe KTV. Po rikthehemi në Klam Radio dhe në KTV, po ju presim tash me telefonatat e juaja për ndryshe zbritje madhe, po ju pret edhe në Zahon deri në 70% zbritje keni atje, mundni me shku me shfrytzu Black Friday në shumë mobile, ndyshe një atash që është në zbritje dopjo po për 249 euro, tavolina ngrënës 169 euro dhe shumë të tjera që mundni me i pa dhe përmes rrjeteve sociale. Nëse e shuni në Zahon Kosovë ose më mirë me shku kilometrin e 6 drejt Imperizorit nga Prishtina, atje në showroom edhe me i pa shumë produkte të mrekullueshme. Hajde fion se çka telefonata na ka pritur 11 minuta. Alo. Mirë mbroma. Mirë mbroma, ta shumë mbroma. E vërtet. Nejat apo? Po. Qysh je Nejat? Arja ka vlet pritja. Edi, faleminderit shumë, e vlerësojmë. Nejat. Çka merr patjetër me vete kur udhton? A ka diçka specifike? Po, me qenë se më dëshamiri sportit e marrë më sport. Jo, kështu me qenë, po për dëshirë temën, për qërë temën e marrë tërbën e sportit, brek sportive, majitën sportive, edhe patiket sportive. Që to e marrë me veti, ku të shkoj? Ku do që shkoni merr me vete pajisjet sportive? Po. Për shka i shfrytëzon? Shpi pas, po ta është në rapuqë me lujtë në top basket ose futbol. Okej, çka do të ofrohet mundësia prej naj sportit të ki rrobat aty?
Le të qëlloj. Le të qëllojnë që thot populli në këtë rast arsimi. Unë them le të gjindën. Faleminderit. Ma mirë thepi. Në Po mirë gjatë, tha po kjo. normal që Ka gjithë ma mirë thatë. Në gjatë faleminderit shumë të fala pejës. Faleminderit. Hajde gjithë atë mira. Qyre diçka që dush me pas patjetër me vete kur të thon. Biletën e aeroplanit. Nuk bën pa to, a bën? Ai me bo bona më jetë atje? Çatu te gate. Prishtinaticket.net është vendi ideal për ju që doni bileta të lira edhe që doni me eksploru shumë destinacione për shkak se Prishtina Ticket ka ardhur me destinacione të reja, hyni në rrjetet sociale për me pa. E kemi përmend që në fillim të javës që Prishtina Ticket po vjen me destinacione të reja si Vjena, Salzburgu e plot qytete tjera, kështu që hyni, shikoni ofertat përmes rrjeteve sociale, keni edhe plot numra të telefonit në shumë shtete ku mundeni me telefonu, sidomos ju diaspora që planifikoni fundvitin me ardhë në Kosovë, e keni bagazhin deri në 20 kg falas dhe shumë benefite tjera me Prishtina Ticket. Alo, përshëndetje telefonata. Alo. Allah përshëndetje. Kush na përshëndet? Fatone, Faton, nga na telefonon? nga Vitinja. Si edhe si kalon? Mirë, faleminderit. Faton. Edhe dhe ishta mi e tregu që jam dëgjuesi më i ri se jo. Çka je bre O, të thon? hajde, Hajde po, mirë hajde. se ke orën këtë farë bote, po. Fillim na shta doket pak e çuditshme, po tani mësohesh. Ja ka interesant diçka. Po çashtu. Po hajde tregom, ai ke po temën për çka po flasim? Po e po se jam ti u këshyra në televizor. Çka të shtini mu bo pjesë e këtij emisioni? Çka po të pëlqen, Faton? Po mas pari e prezentues ka kësha atraktiv, diçysh shumë interesant. Me vërtet është. Edhe për sa se jem shtime diçysh edhe me thirr. Zakonisht nuk jam këtë tipi që Shumë po vjen mirë që ke thirr, edhe ka shumë prej atyne që shumë shpesh na shohin rrugë dhe na thonë, mi u përcjellem po s'pi u thirrem, e neve na bëhet shefi kur na thërrni që e dina që jeni bashkë me ne. Çka merr me veti patjetër kur u thon, kur shkon dikun, çka dush me pas me veti patjetër? më thonë drejtën unë për vete, gjithmonë e këshyre adapterin me pas telefonit në vete. Bravo, bre. Brushën e dhomëve, ato e kam pa tjetër. Pasaportën? Edhe, më është aja dijet. Jo, s'dijet, që ato që na do dojna me ditë, po. Edhe, më thonë drejtën, është interesant, po, edhe pa pas qëro, me vetës, ditë se më duket. Pak më shumë se që do. Apo i bjen. Shumë e mirë edhe që ke, po më pëlqen që ke fundit të gjesha vetën që aty. Shumë faleminderit që na ke thirrë, mirë se ke ardhur. Faleminderit e juve. Faleminderit, Faton. Për ndryshe për juve. Edhe ti e tepron me çorape? Po. Ma shumë se që duhet. Gjithë. Teprojnë, domethënë. Teprojnë. Unë do këtë gjysa është asi, gjysa kësi tjetër, atë. Gjysa valizës me çorape. Gjata të shkurta. Kret llojet. Çfarë ngjyrë? Kret ngjyra. Me vija me topa. Me vija me topa. Te i tokshme. Toyota është vetura e cila i ka 10 vite garancion, në cilën Kosovë ka sjell Autotrade dhe e përfaqëson. Për juve që doni me u bë me super veturën këtë fundvit, keni me super oferta, super mundësi tek Autotrade. Shkoni atje, shihni vetura Toyota edhe mos harroni se i përfitoni 10 vite garancion. Edhe ofertën gjys e keni. Po gjys tani gjys. Si bën kështu më konkretisht. Alo. Allo. Edhe një herë kush? Berati nga Franca. Oh, hajde Berat, bonjour. Bonjour, që Ja, ti të që është tash mirë, Berat, mirë. Na të ne imësën. Im, gjanëm im. Që gjanëm. Njëra e Berat. Shumë e keni zbukuru këtë studio, na. Shumë faleminderit. Una Fiona. Shumë. Dyet bashkë dhe qika që ke portët. Edhe ajo, po. Qa tu e patë, them, po ti po ki qef të tërkon. Po kam qef. Një ngjyrë shumë bukur, blaka afgane. Thash, është shumë interesant. Breth të tillë nuk kom pa derisa na e ka pru Maxim. Berat. Shumë ftoftë në Prishtinë, 1 grad. Edhe këtu qashtu është. Ka pas pak shi, pak borë, pak zhborë, do më thonë një farë kombinimi i qëdeshëm. Nuk të ishta me thonë, -2 ka me shku minimalja, sa për informacion. Hajbes të nëzatë. Shka merë pa tjetër me vete kur u thonë, Berat? Qëra pa të leshtë. E marë unazën, gjithë me vete. Par unazën? Unazën e martesës. Okej, po. Gjithë e kom ngesh, kur qeket ajo. Po, okej. Edhe orën, gjithë e kom telefonin gjithë qysh, kështu. Edhe gjithë e kom një qantë me vetit vogël, se tash nuk po marrëm shumë gjana me vetin Kosovë, se i kjera gjitha kja. Atë qantën që e vënën kështu në kra? Ajo e vogël, kështu. Se s'po mi me thonë, që po du mi o thonë. Jas, gjitët ajo në kra në dorë. Okej, kështu vishë në dorë që eshte në kështu. Alo, mazi?
Okej, në rregull, se s'po guxojmë ja thonë. Suja çuju. Ja, s'poj. Kur të vish Berat, na tregon edhe Edhe ne boj çfarë parçonte, po pe diç frekohani. Në rregull. Ti rreth shofës ti. Jo, kryesisht çashtu edhe për kollabelit. Po, mirë, në rregull. Banonën. Okej, Berat, do të thonë këto janë esenciale pak a shumë çka I përmende, orën, unazën, telefonin, diçka specifike që nuk e Unaza, specifike është, po m'pëlqen. Okej, pelojna unaza. Kopi kulli, me një herë të kop kulli, interesant. Berat, ishte kënaqësi, faleminderit. Kur po vjen Kosovë? Për vitri kismet. Për vitri. Hajde mirë se vjen. A du më vëllu ka një dhurat dëve. Hajde, faleminderit. Hajde, mosu argjo pak. Mo, Berat, alla mo. franceze. Hajde, faleminderit. Zhëtem, atë ngëshë që të dua, mo zhëtem. Mu më thep se I the gjanëm e ti zhëtem. Po tash, më fion, do të me marrë me të mirë, më s'baj gare, qa po kupton ti. Halos mi përmenen, do sene, po që nash shqiptar ti marri me veti, ka do që shkujna. Shqiptar në për Dogana, në për kufi. Se përmenen, bre? Qka ja u hekin në për aeroport e kështu, që është I listë zezga. Ani gjuj, kur I shisha të ma ongër bukën me ta atje në Zvicë. Për veti I marin, nuk I gjuin. Mira pi bëjsh unë Kosovë. Nese 049978 po presim me na telefonu, po presim edhe me na dërgu foto shpejt ju tregoj për pjesë më të ngarkume. Qasja për dekreti I Çaklavisës drejtim Prishtinës Kolon. Qasja ose dalja autostradës në Veternik me Kolon. Pjesa poshtë Veternikut me Kolon, rrethi me flamur rrethi spitalit Dhana Sjelltas, rruga Agim Ramadani është me Kolon nga komuna, e vazhdon tutje te Fontana, e tutje rruga deri tek rrethi I shumë kolone gjatë. Krejt rruga Agim Ramadani me Kolon. Rruga Tirana është shumë e ngarkuar për dekreti prapa stadiumit, vazhdon kolona në rrugën UÇK dhe në rrugën Zagrebi. Me një fjalë edhe nga Fushë Kosova, nga zona industriale deri tek rrethi I Fushë Kosovës me Kolon, me një fjalë pedini, u boa siç e tjerëm shumë hall. Alo, përshëndetje. Po mdo këtë po tjerët po. Ja s'ka ka mu tjerë. Kush në ka telefonu? Une. Kush jete? Une s'ka memën. Po do më taloni jo? Qysh? Po ma se po ta sho emnin ta thome një herë. Që të e pata. Leja veç kështu, 2-3 shkronja të përdet. Pjallojna veç... Ta po më qëtitni që po më të... Jo, tregoj diçka. Tregoj diçka. Jo, nuk e dim, une personalisht nuk po e dim. Edhe shumë rrallë më vjen mundësia për me arrit mi u po edhe emnat, kështu që edhe nëse ti shoj me emnat, na ja pysim emnin se ata tjerë që janë tu të po nuk ta din emnin. Ej, pra, hajde tregona çka merr me veti kur të thënë. Vallaj, mjafton mi marr ment me veti, mi mledh. Okej. Sa kryesisht mi lën kështu gjithka. Okej. Edhe tjetër. Sa shumë po shkepën që nuk den ka hiki edhe kur del të dera do të munal me vendu. Ka hujëm nis, ku vëtë me shku. Ma I keq ashtë kur si gjenë tani në për shpe. Po qashtë. Po ike ka në janë I si lypi dhe më zlonë, po si gjenë. Zina s'ku I gelion. Kur dhe të stacioni, s'ka autobus nuk ka. S'ka me bo. Ku mi marrë dhe do mend ashtë. Tjetër përveç mendve. Po, pare, qashtu se përmeni kërkush deri që thasht. Do më thonë pa pare nuk nisësh. Dje taksi pej 4 euro dhe dejnë 10 euro shpejke. Para me na. Ku? Zvicër. Kush Kosovë Prishtinë? Po qa menove te? Qysh më qa menove? Hyp në autobus? Në post. S'kishte autobusore. Që më që s'ka autobus, japi Fushë Kosovës, s'ka transport jasdi. 50 cent e ki këta kjerët e vogla, so 1 euro, s'di sa kam. Jo, dhe kjerët e vogla 5 euro të lypshin. Mirë, po. Një të shvizu rastin të është. Po. Strajun e straj për shëty. Unë s'tash që rran. A thash? Edhe u nisa kom, po s'mujta me shku këthejva. Okej. Qa me bo. Faleminderit që na ke thirrur, po të përshëndesim. Kalofsh mirë pas një pasdite të mrekullueshme. Përndryshe, edhe një herë për juve që jeni në komunikacion, mos harroni me na tregu për pjesë më të ngarkuara. Swiss Diamond Hotel Prishtina, po edhe ata kanë zbukuru komplet hotelin. Edhe mundeni me shku atje me boni nej për çef, për fund vet mundeni me shku edhe me u knaqën spa, me ja bodhë dhrat, dikujna nëse doni për fund vet spa atje. Kështu që për çfarë do eventi, për çka do që doni aty në Swiss Diamond Hotel Prishtina, keni numrin e telefonit edhe mundi me bo pyetjet në 038 220000. Çe? Error. Opa, çe tjetër. Përshëndetje. O, përshëndetje. Përshëndetje, Abedin si je?
Mirë, faleminderit. Jo sene, ai një. Mirë për mrekulli, sot edhe ma mirë se dyshysh edhe atmosfera po na jep pak pozitivitet. Apo të pëlqen Abedin? Shumë mirë. A kishe shtuar kishe hek diçka? Cimin për shembull. Jo, veç e kishe nata edhe diçka kisha shtuar me hik. Cimin e kisha hyp çaty mbrell. Çka kishe shtu? Si yll që është. Çka kishe shtu? Çka kishe shtu Abedin? Por na? Çka kishe shtu që the? Na zgjove kurreshti tash. Jo, duhet pe imana. E vërtet Coca-Cola. Abedin. Jo, veç I foli diçka gruaja I dul pimeve më herë. Nuk I foli veç. Rreti çatë. Berlin. Nëse, ani Abedin. Jo, po s'ki nevojë vish e kshyrti. S'ka 2-1 këtu e kena thonë, veç njoni fol. Nuk mojna mi ungu të dëve. Aha, po. Abedin, çka merr patjetër me vete kur udhton? Për pas dokumenteve pa thola nuk muna më shkua sterkon, se s'na pranën edhe më orë. O po, qëto, pse e prishën në fund, Abedin? Se të vynë, nuk ki ku shka pa to, as atje as këtu as kërkon heq. Se me pranu, pa dokument? Jo, pa thola, se nuk më pranoni, tha atje. Thola, jo, me thola, jo, ka dole pak. Me thola nuk pranojna mo, me trasha. Me trasha. Edhe mu hesëm interesant. Ta 5 herë se këraj që për veti e ki Abedin. Tete me çka vjen. Jo, më Abedin se ma shtrajt se te jo atje u bu. Diçka tjetër unë e thash në fillim jastëkun, kom pas shumë qef me marrë me vete kur udhtoj jastëkun tem personal se nuk muj mora atu me asë një jastëk tjetër. Edhe fishën me ujë, ne morëm se. O, pa ujë nuk muna me shku kërkon. Ani, okej, faleminderit Abedin. Ju përshëndet, jeni të mirat, faleminderit. S'ka faj. Për ndryshe vazhdoni telefononi se po thonë çau po lidhja në zonë me çfarë është këtu tena. Nuk e di apo ju ndodh për herë të parë se ata që na telefonojnë e din, edhe nuk ka shkur gjop me thirr këtu edhe me mira herë. Që para më në Flori. Po na I përgjigje si kjo jam më herët që është krujta, ja vlen me thirr edhe 1000 herë. Çka po thot Florimi? Florimi na ka shkruar se po miken. Po miken s'po më nxon. Nëse se e kshyj tash. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kush na përshëndet? Sherifi për Mitrovice. Sherif si a e mirë, po thot këtu jam se dia. Po mirë, jo. Mirë, faleminderit. Çka merr me veti? Pijama. Edhe verës a? Edhe verës edhe dimnit. Jo, unë nuk flaj pa pijama. Bravo, po më vjen shumë mirë. Ka njerëz që nuk flajnë, do të thonë me pijama verës. Pse do dimnit? Unë jam mosh, unë nuk muj pa pijama. S'ka lidhje, shumë e mirë, po më pëlqen, do të thonë pa pijama nuk shkon kërkon hiç. Ja, kërkon. Po më vjen shumë mirë. Faleminderit që na ke thirr, kalofsh mirë. Tonë pas një partite të mrekullueshme. Çe tjetra? Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, me kë po flasim? Nuha. Hajde Nu, tregom ti çka merr me vete kur udhton. Diçka patjetër që dush me pas me vete. Unë pa tjetër kuletën, kam që me pas këgja si mirë parën kuletë dhe qelca. Apo të pengon kështë në gjep, kur pe mush këgja mirë? Ka qatë. Adhe ti si perati. Po më pengon se pa ato nuk dalë kërkun pa. Jo s'po më pengon dhe I po më knash, edhe shtremë të mullë po më knash tuj. Po rrivi që shto onash. Të shkove që shto të najt. Gjyza shqiptarëve tani në për fizioterapii se të rrëdhat. Ne ka zbukuru studion së cipion. E vërtet. Thash yll, vish me qitë mbrell që aty po s'moj shasen po mdojt qëto. Dhe I kësha loq aty nga të brelit. Vend babadimrit. Nëzeti dhe Qipros me fru Kosovë. E vërtet është, edhe ata e kumë sjellë. Po, një Fiona në shkurta, kalofsh mirë, faleminderit shumë që ta ke telefonuar. Bilet pak si shumë. Fiona po, sot do të shkurta. Kolon rruga Tirana po shihet për me shku tek rrethi duplex në këto momente është një foto që na ka arrit nga dikush e çmiki, domethënë nuk po më me pasë tek na ka foto, po si do të jetë faleminderit shumë. Pastaj ku ka pjesë tjera të ngarkuara shumë Fush Kosova nga Promoxi ka fillu kolona nga AKI tutje deri tek rrethi Fush Kosovës, ose apo tek rrethi Çaglavicës kolon shumë e gjatë, domethënë ka fillu ka qerët me u bo kolona, edhe pse sot shkollat informate saktë, gjitha shkollat kanë punu me orar shkurtuar, edhe po, kështu që prap se prap kjo ka ndiku. Kolon ka edhe
Rruga Agim Ramadani kolon shumë e gjatë nga komuna deri tek fakulteti teknik atje. Dhe rruga Tirana e ngarkuar për të krethi brapa stadiumit Fadil Vokri. Këtu janë informata që kanë arritur në 0499788. Kondicionerët Midea me inteligjencë artificiale i gjeni ndalje te zona industriale, rrethi tu shku për fush Kosovë, edhe ato me super çmim. Inteligjenca artificiale ju mundson për me kursye energji elektrike më shumë, kështu që për çfarë do pyetje edhe interesimi shkoni sepse i keni me super zbritje. S'ka subvencion, këta i kanë shush zbritje kanë thonë. Hajde më se ndeshje. Çfarë subvencion? Po çfarë subvencion? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kush na ka përshëndet? Gjyshja. O gjyshe si e? Mirë, jema e lëdha Lailja. Vallai u lodhum pak o gjyshe. Bukurësha jeni shumë bukurësha veç. Çka jetë? Për po fal në tepër. Po që punë kena gjyshe. Po që punë kena na që me bë me fol. Po dhe ti s'ponalshe valla gjyshe. Edhe ti je s'ponalshe. As ti s'pas ke presje. Qa është gjyshe? Mos monal. Gëmsuote. Alla i le gjyshe, atë thojnë të shtëpia që fol shumë, se mu po. Vallai nuk më thënë. Alla i le. Se nuk thënë. Para më në qa pas ka atje. Qa ta u lëdha. Po te unë majnë në vesh telefonin u lëdha. O gjyshe, u lëdha të nguë. Çka merr me veti ku të del jashtë? Mas pore me veti, normal i marr kryet. Okej. Se s'muna me sa ka dikur si del pa kry, okej? Jo, po del vëllaj pa kry, letana senet leo me del. Edhe haj. Tjetër gjyshe? Edhe s'dyti bornat nuk i harre i marrë mas vete. Që si ka përmen kërkosh deri shtash, po? Edhe e siguroj letrat me vlerë. Mos këfshin bile telefonin ato me veti. Okej, letrat me vlerë. A ki ishtë letra me vlerë gjyshe? Për para kom pas gjithë letra me vlerë i marsha, po tash në telefon tana janë të shtimi e halde. Qatë s'ki nevoj telefonin. Letrat me vlerë, do më thonë janë ato që kam vlerë shumë. Paguën me të. Si paguën me të. Kjo i ka do letra me vlerë ndryshe. Oj gjyshe, të përshëndesim, kalov shmirë. Falenderit, të përshëndes edhe ju. Tom, se përna përshëndet edhe te uta aty, edhe ty fjon për të përshëndet. Shikusja jonë e rregullt, faleminderit shumë për të përshëndes shumë. Nëse gjyshja skallzë edhe diçka po fjon, diçka këtu që kërkush të përmeni çto, atë që i morën me veti, çdo që ke shkruar edhe ti diçka, unë e pa ta mendje. Edhe mi vjen jashtë shtrejt. Po, jo, po le të qillojmë edhe në rrugës. Le të qillojmë. Kur si dihet? E kena fjalën për ato nozat e rubinit me gushmuar diamantit, po, atë që mundem i bëu. Arin ka shumë njerëz, tash nuk e di, po kom dëgju para një kohë, domethënë nga njerëzit e gjeneratave tjera që edhe Arin e kanë marrë me veti kudo që kanë udhëtu. Si letër me vlerë. Nuk i kanë lënë shtëpi, po për shkak të sigurisë kanë pas vlerë të madhe ose Ari shumë po. Po dhe kanë ndodhur shumë pastisje ilegale, kështu që kanë marrë veti. Sot nuk e di tash. Apo i mani, ku po i mani? Ku mi mori kjo? A ka meta, s'ka meta. Nëse për këto solide shmuara që e përmendit Simi, Rubinin e keni në Albin katin e dytë, rrugën Garibaldi edhe në Ferisaj. Alo. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Afrim a jeti? Që shpja bën me dorë, alo se i në ndihë. Që shje, kush është të fola, televizori, a dikush tjetër? Ja, Allah, unë jem të fol. Okej. Vetë. Afrim, çka merr ti pa tjetër me vete kur udhton? Po pa tjetër dokumentet e udhëtimit. Okej. Dhe zakonisht kur të mfirën në vetë që ta që e din që kam udhëtu edhe aje bogate, unë e tham po, parët e kom nëzirë. Edhe ti pa Leila nuk nisësh kërkon? Ja, po nese, kur vina në Kosovë zakonisht do pak me morë edhe cash ma shumë me vete, por ndryshe pa në tjera. E pse është që kjo ndjenja që do me pas cash ma shumë kur vinë Kosovë? Pasë s'monësh me pagu gjithkon, s'monësh me pagu gjithkon me kartel. Që unë po nis nga prej përvojës tem personale në Danimark, krejt keshi që e kom pas nuk më ka met, nuk ko mujt me përdor për shkak se në krejt vendet e mundshme dhe në kioskën ma të vogël është dash me pagu me kartel. Po është shprehi shumë e mirë. E tek ne edhe të na paguhet shumica në po ma mërmenja që edhe Finlanda e ka sistemin e njëjtë, e tek ne është pak problem. Ne. Visha, po vallaj se kam punë në sistemin e shka. Unë e përqeta ta bona pyetjen se shpesh e folim edhe me Fionën kështu, thëma vjen ajo dita kur s'ka nevoj për me pas kja edhe se dhe monitorohet gjithë shka dhe në smujnë me bokë si sene po kuptan nese këto zakonisht kultura në të vane ko
që po thote do të me ikë monitorimet për shembull në Kosovë te ki vana në për kafe, në për restoranta sana që edhe me dosh me pagu me kartel edhe me posa të thënë ka njerë të këshyrin kesh 1 euro i thu po du me kartel të këshyrin kesh normal a i bane për filmat amerikan kushdo që pagun kesh është shumë i dyshimt të transakcion nuk ka transakcion në evidencë edhe konsideron si të dyshuar ka pagu kesh në për filma e kom fjonë për një me nuk e di Afrimo apo vjen si vjeti ajo si vjeti jo a e ke nëzirë kesh se pas ka nëzirë keshin salvat është të këshu ja si vjeti jo nuk e di nuk vi mas Ramazanit dikur i bjen dikun shkurt prill ka marrë si prillit që atërë po bashkë atje, okay. Afrim, fëllem më shumë të përshëndesim Deshta me thonë mi pak të ftohtit atje me ardhë këtu ti po veshë bashkon kër ndrejshët koha dhe atje si të vjen këna bjen ftoftin këtu minus me njerë mos si të vjen a bjen ftoftin Afrim të përshëndesim shumë 049-978-978 edhe një numri telefonit çka me një patjetër me vete kur udhtoni përveç gjërave elementare pare, dokumentet e këto çka nuk mujna edhe munis me udhthu çka është ai diçka interesant që patjetër e merr me vete kur të shkon dikon Alo përshëndetje Nisa Ku je Nis? Jam Nis Ku Nisa? Jam Nis Për Prishtinë Çka merr me vete kur nisësh Prishtinë? Valla jastem, unë me të drejtën. Pa tjetër që e marrë me veti, gjithë qysh. Po, shumë sene me i harru, barnat e djalit edhe për veti këto se harrej kor, edhe pastat dhëmve brusha. Okej, do më thonë e ki zakon ku dhe që shkon përveç asojna që është gjithë qysh, po e ki edhe pastën e dhëmve dhe brushën. Gjithë qysh që do të me pas. Po, këto gjithë qysh të shkohet dikon pa. Edhe nëse shkon dikon me një hotel që e din që i ka krejt. Jo, nuk e di se mundet mos me qillu. Po nëse e din që qillojnë. Apet se apet dërtonën me pas. Jo, në qanti lo, në qanti Okej, le të qillojnë që atë, mirë japon. Ma mirë dhe qillojnë të mijat se gjinde. Faleminderit, a je nisti për kneja? Jo, në ka jam. Ani, këtu je a? Po, po që ta ko ka po kolona? Po që ta ko ka po kolona e nis? Unë ma pas visko. Unë e irda asko autobusa. Po, sart vjen diçka ndodh, për çata po thom unë. Ndodh diçka ndodh, pa fat. Ja Fiona e vron gishtin, ja, domethon unë di kon. Unë një tjetër kismet që më dalë mirë po. Veç i shoh po del kismet me na po. Po vi po je shoh në Vllam Radio. Okej, faleminderit për çavim, kalofsh mirë tung. Gjithë mirat. Tung kalofsh mirë. Përgjapojmë. Për ndryshe 049978978 po vazhdojnë edhe po na arrin informata te komunikacionit edhe njerë po na tregojnë se për me shku në fushë Kosovë keni me kolon nga zona industriale, për me ardhur në Prishtinë çasja për dekreti i Çaglavicës me kilometra kolona, pastaj poshtë Vetërnikut fillon kolona, vazhdon tutje te rrethi me flamur në kalimin te rrethi duplex dhe rrugët Agim Ramadani dhe rruga Tirana janë të ngarkuara në të dy krahat. Ja, telefonata fillimisht fillon. Alo, përshëndetje. Po, kush telefonon? Jo. Arsimi tret për sot. Qysh je Arsim, prej nga Pranafir? Lutem mos na dëgjoj përmes televizorit se të vjen me vonesa atje ndërsa me mu komunikon në kohë reale përmes telefonit. Ja, kam dëgjuar në televizion, tash po dëgjoj. Po, tash po dëgjoj shumë mirë. Tregom çka merr patjetër me vete kur udhton Arsim. Me makinë, apo? Te edin, qysh udhton zakonisht? Zakonisht me makinë, ma shumë ose. E çka merr patjetër? Që nuk marrë, që nuk nisë heq, që është çdo herë në shishe ujë para vetës ato, nuk po të pati shishe ujë. Okej. Tjerat nuk janë shumë e pesha, ama sidomos në shishe ujë çdo herë ato te kuka. Unë e kam edhe kafen që shoqëroj kështu me ujë. Edhe rrugës ujë patjetër edhe kafe. Po, gjatë rrugës edhe kafen kam se vinë vëzitja, ama pa ujë nuk nisë nuk as 1 metër. Unë e kam prioritet edhe diçka tjetër më kujtu tash, muzikën. E përgatiti në një playlist kështu shumë të mirë që e di që kam u kënaqur gjatë rrugës edhe nuk shkoj kurrë pa muzikë ose nëse u ftoj me aeroplan eventualisht
përgatitna me downloadu ndonjë film ose serial që e kam të preferuar edhe sigurona që gjatë udhëtimit me pas çka me këshyr. Unë të çapo jeta aeroplani. Edhe me këshyri vishtitrat, po. Pas filma e kisha marrë me veti. E din ti. Po. Fiona si bjen shumë e pas, domethënë se merr gjumi ku do me udhëtu. A din me shku ku dën, me dha si udhime gjata 12 orë, 18 orë, kjo syt qen. Na. Po. Faleminderit, përshëndesim. Përshëndesim, faleminderit. Po të bëj be. Nga një mirë. E hypë që të narbri Fiona me kërë. Nisësh dikon. Pa kolon. Dhe më thonë, pi Prishtinës, pi Arbris. Hin të rrethi, nisësh ka fush Kosova, kur të më rinë Slatin. Të rrethi i dytë, Fiona. Derin Slatin, dyshysh i lenë sy qelën. Slatin ane, që shumë breni shumë. Ta ka të një ngjarje të vërtet. Do më thonë, Tiranë Napoli. Po që vërtet është? Po? Tiranë Napoli, dikun i kish udhëtimi komplet 50-55 minuta, po. Maksimumi. 5 minuta u konë. As një orë të plota nuk i kish, dhe me thonë. Edhe kur më zunë në gjumi, edhe në që duhem. Tash le krejt. 5 minuta. Amo tash është pak në pyetje edhe koha, se kur nisësh, kur shkon, kur është udhëtimi e krejt këto e bojnë vetën. Po edhe më konë nora nisësh me Fionën për Tiranë. Në 6 mazdite, pin kafën, han, kur të shen Slatin Fion, s'ka Fion. Alo, përshëndetje. Hade Imrami. S'ki që kam bëtu dorë, po Imrami. Ku jeni vrat, ku je vrat shoku? Si e si kalon? Mirë shumë vetë zot zgate. Lumt. Me minime të qështë se. A di që është diqysh me kondo që rrim për momentin këto. Na janë kesë zezë. E ka një ankesë tronë. Edhe shumë po m'vje mirë kur pini do si ti që kur pi vetë qysh je po dhët zot zgate, si kur ti. Ma mirë s'ka se qysh se këto Paloj artim s'ka se qysh se kam edhe një shak. E kam që 30 vjetë. Thot Ahmet kur snita të thonë ti shka tu ankusë se kam edhe kështu habi e kam. Po pse mu ankusë? Po se qysh më. Po pse mu ankusë? Vesh një herë të këmi tu anku Ahmet. Edhe ato s'o kon ankes, po ki të regu që po të dhem krahi. E ke operu krahin. Do më thonë, u dosh me onë qatë pun për me operu për mu anku kë. Për me nga të regu që diçka s'është në regu. Ahmeto, gje telefonu si i fundit. Pas shka nuk nisësh përveç jastakut. Me tregu pallo jastikin e kam jarësim. Po që që shkojnë punë e kam tërmosin me kove veç. Ka qkoj pa jastik edhe në spital e marrë jastikin. E me aeroplan kur vjen? Edhe në dejti. E me aeroplan? Jalla me aeroplan, jo veç me rajnë. E shka kur vjen me aeroplan? Frekja ke nis me aeroplan se e di që... Me aeroplan e marrë veç grun me veti se moj nga të veti. Se kërkur se përmeni që s'lista pa gru, kërkur se përmeni të ishtasht. Ja, se lo këto pa heq këto, 2 hopa. Sukore me jo Juliet arsim se pa lidhje më se po thoj. Se më pa lidhje pa shmirë. Pikujna pa lidhje. Pikujna pa lidhje. Po ku e ti thot na i fal na thot. Po çra met. Po është knatësi me një 2 veta që domethënë janë të martuar edhe kanë jetën kaq lumtur edhe dojnë njëri tjetrin. Kur çdo të kesh nuk ka përpara ka qenë i farmorre se di pa lidhje, ama tash na dhe fëmijët ton do të mi ushqy me dashni till. Mi kallzu që prindet do të mudosh. Kështu që çdo s'ka në rregull kjo. Krijohet një standard tjetër për fëmijët, jemi pasqyrë e tyre edhe e pritshmërive edhe standardet që ata krijojnë në të ardhmen për partnerët e tyre, kështu që do të më dhon shembullin më të mirë, edhe ju jeni një shembull i tillë Ahmet. Kështu që hiç mos vjen keq, hiç. Nervozof ju. Nervoz. Bona pak se jemi bashkë në ditët kur po bon kampanja dhe po flasim kundër dhunës ndaj gruas, kështu që jemi shumë të lumtur me një njerëz që kaq fantazi e shpreh dashnin për partnerët. Unë jo përshëndes shumë. Mirë pja po se e kena kalu krejt terminin. Faleminderit shumë, po të përshëndesim edhe na ty, edhe Fionën si me dora qështu. Okej, si tashte vazhdona ne Fiona. Pipika qështu për me mujt me dalë dytë nësej. Faleminderit se cili prej juve mos harroni me bo ato që duni me bo gjithmonë me ep shumë dashnit. Mërdorën? Faleminderit edhe prej mejet për çdo mesazh, për çdo telefonat. Në pjesën e dytë lexojna mesazhet. Faleminderit Jeta Baholli që gjithmonë kujdeset për dukjen time. Vazhdoni që ndroni me dhe thënden dhe vazhdoni që ndroni me Glam Radion edhe për një orë tjetër. Tung tung.